Pa kufi në Albania FM. Përshëndetje të nderuar dëgjues dhe mirë se vini në emisionin e radhës Pa kufi. Sot si çdo herë do të lexojmë mendimin e analistëve të njohur të gazetarisë shqiptare në lidhje me çështjet të cilat shqetësojnë opinionin publik. Artikulli që kemi zgjedhur për sot ka të bëjë me reformën zgjedhore, procesi së cilës është te i zgjatur. Artikulli i shkruar nga Ilir Dhima titullohet "Më e zvarritura, më e përsëritura, deri kur kështu". Për më tepër po vazhdoj me leximin e tij. Gjatë 2 dekadave të fundit në vendin ton, procesi që ka kërkuar më së shumti studim të gjithanshëm dhe të përgjithshëm të praktikës së zgjedhjeve periodike është padyshim reforma elektorale. Dhe, ndërkaq, nëse ka ndonjë ligj më të diskutuar, më të debatuar dhe më të ndryshuar së tepërmi gjatë 2 dekadave të fundit në vendin ton, është ai i kodit zgjedhor. Por kjo reformë në tërësinë e saj, që veç të tjerash ka pasur të nevojshme vullnetin dhe maturinë e forcave politike për zbatimin e disa parimeve, pa të cilat nuk mund të arrihen zgjedhjet e standardeve ndërkombëtare, gjithmonë ka mbetur në mes të rrugës. Në mes të një rruge pa krye, duke filluar përsëri nga e para, përsëri nga e para dhe me një ngadalësi të pajustifikueshme, nga që pothuajse për herë ka çaluar edhe maturia edhe vullneti politik. Ndonse nuk kanë munguar periodikisht as rekomandimet e OSBE ODIHR dhe as analizat e ekspertëve shqiptar të fushës, ndërmjet të cilëve do të veçoja të palodhurin Niazi Jaho. Në këtë kuptim, reforma zgjedhore në tërësinë e saj njihet si procesi më i zvarritur, prandaj edhe më i përsëritur. Deri kur kështu? Kjo pyetje vlen të bëhet edhe tani, tek po mbushen plot 10 muaj që nga zhvillimi i zgjedhjeve parlamentare të radhës, të vlerësuara deri tani me notat më pozitive se sa më parë. Dhe pavarësisht të tillave nota, kjo pyetje vlen të bëhet edhe tani, përderisa përmbajtja e raportit të fundit të OSBE ODIHR për procesin e finalizuar me shpalljen e rezultateve të 23 qershorit të vitit të kaluar, ende nuk i është nënshtruar ndonjë diskutimi as zyrtar dhe as jo formal. Nuk i është nënshtruar së paku këtyre diskutimeve, megjithse raporti në fjalë është publikuar mbi 6 muaj më parë, më 10 tetor 2013. Ai vërtet që çmon ditën e votimit të 23 qershorit si përgjithsisht të qetë, votimin në 94% të rasteve si të rregullt dhe të mirë organizuar, si dhe pjesëmarrje në votime të kënaqshme. Por, ndërkohë, ai përmban edhe 29 rekomandime të vlefshme, në hyrje të cilave shprehet ideja se këto rekomandime i jepen me qëllim të përmirësimit të zgjedhjeve në Shqipëri, për t'i përshtatur ato në përputhje të plot me angazhimet e OSBE dhe me standardet e tjera ndërkombëtare. Gjithashtu vëmendja tërhiqet edhe për shqyrtimin e disa rekomandimeve të tjera të raporteve të mëparshme, por që nuk u janë hedhur syt sot e kësaj dite. Si shkak i kësaj indiferencë aktuale në mjediset e qarqeve politike përmendet zakonisht veprimtaria për reformën administrative territoriale, pa përfundimin e së cilës nuk mund të fillohet me riformatimin elektoral. Madje edhe në këtë plan ndahen këndvështrimet. Opozita, përkatësisht liderët dhe përfaqësues të tjerë të Partisë Demokratike, ngren pretendimin apo pretekstin se reforma territoriale prek edhe hartat zgjedhore, ndërsa kundërshtohen një zëri nga mazhoranca, sipas së cilës në referim të një interviste prej kryetarit të Kuvendit Ilir Meta, ajo nuk synon të bëj asnjë hap pa konsensusin e opozitës për përmirësimin e sistemit zgjedhor. Mirë po, tashmë është bërë qartë që opozitës së zbuar prej pushtetit qendror me votën masive të popullit, etjen për rikthim të shpejtë në majat dhe në gjithë spektrin e këtij pushteti nuk mund t'i shuajë ndërmarrja e asnjë reforme për modernizimin e shtetit dhe zhvillimin e vendit, përveç se mbështetja që mund t'i bëhet pas thirrjeve të veta për kalimin në politikën e rrugës nga stili i protestave plotësisht të dështuara në atë të revoltave. Megjithatë, sado kërcënuese të tingëllojnë këto thirrje, gjithkush e di fare mirë se aktualisht opozita nuk ka as përkrahje dhe as energji për të shkaktuar destabilizim të vendit. Nuk ka as pëlqimin e forcave aleate të Shqipërisë, të cilat 6 vjet pas pranimit të saj në aleancën politiko-ushtarake të Atlantikut të Veriut, po bien dakord plotësisht për t'i hapur edhe këtij vendi të vogël ballkanik horizontet e gjera të një organizimi supernacional, siç është Bashkimi Evropian, çka aq shumë e ka dëshiruar gjithë populli shqiptar përgjatë tërë periudhës tranzitive të zgjatur. Në këto situata, kur pas një pritëmërie të gjatë për pjesëmarrje të opozitës në punimet e komisionit parlamentar mbi reformën administrative territoriale,
me ofrim të kushteve favorizuese deri në mundësinë e përdorimit prej deputetëve të saj të drejtën e vetos. Kuvendi i Shqipërisë do të miratojë ndryshimin e vendimit lidhur me konfigurimin e këtij komisioni dhe qoftë edhe me vetënjën e mazhorancës që disponon shumicë të cilësuar votash, ndarja e re e kufinëve brenda vendit sigurisht që do të miratohet në shtatorin e ardhshëm. Por, pavarësisht deklarimeve të ndonjë emisari të krahut të majt se kjo ndarje nuk do të ndikojë në rifreskimin e kuadrit elektoral, padyshim që reflekset e saj do të pasqyrohen edhe në përmirësimin e atyre dispozitave të kodit zgjedhor, ku bëhet fjalë për zgjedhjet e organeve të qeverisjes vendore. Sidoqoftë, u dashkan kaluar edhe muajt vjeshtor dhe ata dimëror, apo 2 sesione të tjera parlamentare për t'i bërë hosanare opozitës që t'i mbushet mendja të jap konsensusin në këtë drejtim. Ndoshta është ende herë të flitet për rrugën që do të ndjek opozita pas një viti, në prag të zhvillimit të zgjedhjeve të pjesshme për organet e qeverisjes vendore. Por edhe sikur ajo, apo më saktë liderët e saj, të vazhdojnë të vënë